Ua, si është bërë ajo. Hmm? Reagimi i Rozanës kur ka taku Eglin dhe kur ka kur priti, domethënë që erdhi aty u afrua, një fytyrë i ikte, një fytyrë i vinte. Nga kush je zhgënjy më shumë në shpi, Egli? Në çfarë aspekti? Nga, nga zhgënjime, nga shpia. Shiko, kur, kur unë kam qenë keq, edhe... Tani që je rikthyer, domethënë e kam fjalën, nga... Se kështu e zhgënjyer jam përgjithësi, unë, po... Nga shumë. Për gjendjen që isha. Jo, kishe, ke ndonjë surprizë për ndonjë person që nuk e ke pritur ose... Ja. S'ke. Fare. Shumë e pritshme. Ka qenë shumë e vështirë të ndahej nëse është lojë apo jo, shumë e vështirë. Nëse ajo është... Unë besoj që ishte tregu, tregu mjaftueshëm që nuk ishte lojë, se nuk do mundej kurrë një lojtar të ta ulte veten aq shumë sa kam ulur unë për një njeri tjetër. Këtu është paradoksi. Këtu është paradoksi. Me të njëjtën logjikë mund ta mendosh, Duhet të jetë lojë, se përndryshe si mund ta ul veten, më kupton, më beso për hmm. Zotin, domethënë. Ashtu shkon në të. Ka qenë pikëpyetja ime më e madhe, më kupton. Dhe prandaj thash, momenti që dole, po, vuri vulën. Nuk ta poshtrosh veten në këtë lojë.